Këtë rjetën ja kushtoj teatrit. Ndaj, për kontributin e ti në këtë fushë të artit, aktori e dramaturku Enver Petrovci u shpërblye. Ministria e Kulturës i ndau çmimin vjetor për vepër jetësore në teatr. Ani pse e priti fort mirë, nderimin që u bë nga i pari kulturës, Petrovci ishte fjalë pak. Kjo është një kërësisht çmimin i pari jetën time që me jetë për qeveria. Se ai ishte meritor për çmimin kryesor për teatr, e tha edhe njëri nga antarët e juris. Për kontributin e tij të madh në zhvillimin e artit dramatik në Kosovë, kontribut i dhënë si aktor, profesor, dramaturg e regjisor. Enver Petrovci është një nga personalitetet më të shuara të teatrit të Kosovës, fama e të cilit ka t'i kaluar kufin shtetëror e kombëtar. E ishte ministri Hajrulla Çeku i cili premtoi se do të vazhdoj të mbështes artistët kosovar. Po tentojmë me kry një pjesë të detyrimit që kemi ndaj komunitetit teatror të Kosovës, i cili komunitet për dekada me radhë ka qenë një lloj pararoje e zhvillimit jo vetëm kulturor, po edhe të gjithëmbarshëm shoqënor. Pas çmimit për vepër jetësore u ndan edhe disa të tjera. Për shfaqjen më të mirë i shkoi Zana Hoxhës, regjia më e mirë i takoi Blerta Neziraj, derisa çmimi për aktorin më të mirë i unda Armand Ismailit, ndërkohë për prezantimin më të suksesshëm ndërkombëtar, u nderua shtëpia teatrore Akt e udhëhequr nga mentor Zymberaj.